Pasi filloi të predikon të e fen islame, Fero habit fansat. Lidhje reperit të njohur Fero me modelen e njohur Arbenita Ismailaj, të cilët kanë edhe një vajzë të vogël prej vitesh, është në qendër të medjave. E së fundmi Fero është akuzuar për dhunë familje, sulm fizik dhe kanosje ndaj gruas së tij. Para disa ditësh Fero është liruar nga paraburgimi e këtë ka bërë të ditur ai vetë me anë të disa postimeve në Instagram. Pas daljes nga paraburgimi, reperi ka shokuar ndjekësit e tij me deklaratat e fundit në Instagram, ku shprehur se ka vendosur të ejdorë përfundimisht nga muzika për shkak se feja islame e ndalon dhe se kërkon falje për tekstet e shkruara dhe këngët e ti ku edhe dëshiron që ato të fshihen dhe askush të mos i dëgjoj. Së fundmi, duket se Fero ka takuar vajzën e ti pas daljes nga paraburgimi dhe jo vetëm kaq, duket se vajza e ti Nina po ndjek hapat e tatit dhe po, pasi në një foto të postuar në Insta Story, Nina shfaqet duke u falur. Ama së fundmi, të gjithë fansat janë befasuar pasi Fero dhe Arbenita janë filmuar së bashku duke ecur në një ambient jashtë dhe duken shumë të qetë dhe vetëm me njëri tjetrin. Kjo i ka bërë fansat të mendojnë se ndoshta ata mund t'jen pajtuar dhe kanë vendosur t'i japin një mundësi të dytë njëri tjetrit duke hedhur pas krave gjithçka ose e gjithë kjo ishte një lojë për t'i përfolur në media.